Vion të ketë munges të ambjendeve për moshën e tretë në qytetin e Fierit. Lulishtja tek Shatërvani është vendi në të cilin mosha e tretë kalon një pjesë të konsiderueshme të kohës. Ata shprehen se vendi në të cilin bashkia ofroi që ata të qëndronin nuk plotëson kushtet minimale për të qëndruar. Hapësira e vetme për ta janë lulishtet të qytetit, por dhe këto të fundit sipas moshës së tretë janë zaptuar nga kioskat. Neve atje ku dhe tokën bashkia aty biznesmenit pallatit ka bërë bodrumin poshtë. Atë ta punojnë të vejnë në një gjë tjetër dhe sipër ta japë një ambient lart. Në bodrum ne do vemi atje. Ne duam të gjinë lart atje si moshe tret. Në ka futën bodrum atje ne vem. Ne atje do vemi në bodrum. Çfarë mendimi dhe këtë këtu që është edhe këtë po e kapin ata? Asnjë mendim. Si, çfarë po bëjnë? Po e kapin këtë, pse e zonë gjithë të vend? Një herë kapën këtë, i hoqin ata, shi e zonë prapë. Ne ku do vëm? Ku do futemi? Si do donit ju një ambient që të qëndroni? Dhe të plotësoni. Shumë mirë është, po prishin këta vet. Ku ta gjejmë ambientin ne? Ku ka vend më? S'ka vend. Lëshë këtu. Tu ka më tur kryetari bashkisë, me nerë se po të themi të kemi çupën ton. Me nerë vëm për mirim në sy të njerëzve të. Shko gratë, shko çupa, shko baba lart, shko vëm për mirim atje. Të bëjnë nevojtorë, mos bëjnë këto ai bashkisë. E caktoj për ta bërë atje dhe e prëj barangën e me vrap atje për të rëtejnë. Për popën nuk ka. Pavarësisht kërkesave të herë pasershme që kjo kategori ka për cilë në bashkinë në përmjet kryetarit të shoqatës o pensionistëve, gjëndje ngellet po e njëjtë.